O Drita! Drita! Më fal, e, e keni parë gjë Dritën, Dritën garderobierën tonë, e keni parë gjë? Jo! Drita! Ça ki ma, O, Drita! ça ki ma, ça ki që bërtet? Po si Par mos- zotin ça ki që bërtet? Po si ça Se na kam- dhem kryt. Hajde marr burr mo. Ça ki, a kujton se të ka frikë kush, a? Po, jo, me Drita- He, fal, he, fal, Po, se ja, nuk fal. po, të- Fal, shiko- pra, fal, fal, Si fal. po, po, fal, tash- He, He, fal, se jam të të gju, fal, fal. Ça O ki? Drita, o Drita, He. po çfarë thua kështu bëj Drita? Par zoten, par zoten se na çmene. Tan ditën të të një gjuhë ty të fol me vetin një atje mrapa. Dëpa dup, dëpa dup, dëpa Po dup, jo, dëpa me, dup. po jo me Drita, se ajo që flasim ne me vete aty mbrapa, ato quhen prova, më kupton? Par Quhen zoten, prova. çfarë ki, çfarë ki, fal. Si po çfarë kam? Ha, marr, fal, Që- fal, fal, çfarë ki? Moj... O Drita! He, he, Po si po çfarë çfarë- dan? si po çfarë Par kam? zoten se na dhem kryt, kjesh edhe tu hangër. O- Na e njëshën fyt, na e njëshën të marrë Drita, dreqi. Drita, He, Drita. He, fal, fal, Për fal, 5 fal. minuta, po flas pra. Për 5 minuta dal në sken. Si dalu me këtë kostum kështu? Kuku. Si si është kostumi? He, kosti, ta pa ja marrë shpirtin. Si po- Një sekond se ta shumë bukur ta pa dukesh, ti ngreshi fije një ta çorap ma nalt, shumë bukur ta pa dukesh. Hajt, Po që- po që- shkoni i kam rapa se ta pa rregullon drita. Po ke- Hajt, po hajt të- tash, të- të- se ta se pa ja marr ka vesh të zëj punë. qefi një ati kostit. E marrë dreqi, e marrë piklish në dreqit. Kosti! Në! Hajde, hajde se ta pa ta kallzoj qefin. A Kosti! Drita! Hajde fije, marr, hajde marr palaço. O, pse? Hajde, hajde. Pse? Afro, afro. Në qa ke, moj? Qa mbane, marr? Qa mbane se ma ke hek, hek menjen, krejt ma ke hek menjen. Qa Kur mbane? moj ta bëra, se maj men? Kosti, ta pa dan me e mohua? Qa të bëra? Pas vjen zor, marr? Po- Ta pa dan me ma mohu? Tongshin, mica, tongshin? Më thuj, kur ka ndodhur të them ku kam qenë? Në sa tam ke ken? Pse, moj? Të marrë dreqit marrë. Pa si marrë ta pa dan me e mohu. Pa më the marrë, a më the, ta pa ma jep një atë kostumë dritë se du me shku të feste verës. Po. Ha? O, pse për kostumin e pas këti, unë thash që atë kam bërë, se mbaja mend, Po ti më preve mbes, marrë, po ti më preve kraht, marrë. Kur, moj? Qa ke, marrë? Po këto qaj ke kauçuk? Po ti të marrë dreqit apo ta fut shput hunvet. Po, Po që të bana nërë, bana nërë dash kostumin më të bukur të garderobës që të shkoshin festë si njëri, më të shkoshin me i ta paliqeta, ta zhele që ke vesh. Po, mi, E ta shkane mi prete mi ban për faqe të zez, të marrë dreqit, të Avash, marrë. avash, mos bëj kështu, si ti ka unë atje në festa, kështu me kostum me të gjatë, më rinte i gjatë, e preva sipas masës time. O. Kuku! Pa ti pse e preve, marrë? Po si moj, ishte njëra atje që mi kish ngulur... Dham ti shalla kush t'i ngulje Jo, baten. jo, mi kish ngulur syt. Atë të ngulsha dhamt, të ngulsha dhamt e të hangsha të nxisha jetë të nxisha, ta pa ta fut shput hunve. A shumë pëlqej mua me maskilizimacionim. Qa pa thumar, qa pa thumar, palaço? Kjo palaço është me që si qeni apo me që si çekiçi? E, si është, ma thuaj. E di si është? Si është? Është me që si Avash, çekiçi, e avash. ta pa të hynë çekiç e ta pa të nxi. A. Qa i ke ba pantallonave, po tham? Drita, avash se jemi televizionista ne këtu. E ma sa nej? Mos, ne duam komunikim në rregull, jo kështu me dhumë. Ne kemi tole birerancë këtu. A, Po. ta pa ta pres një të që the me gëshante, me gëshante lulishtes, more vesh? Avash me Drita. Mora thu. Avash me Drita. Mërë maskara, qa mi ke ba kostumit, po tham se pa më hik menja, pa më hik, more vesh? Po më me preva në masën time, qa të bëj tashi? Po pse më rebane? Që mi ba unë tash? Si mi i zgjat pantullat e krat? Si mi a ba? Qa të do ti? He. Po, po, to i kam unë, moj, na, zgjati. Kuku! Ato janë këmët këtu ke krat, no. Po ku me i qu këta unë mërë? Ngjiti me mastiqin e mondit, ose hakos. Kosti! Kosti! Do, kosti? A ty të myqësha në kosti shallat mu lofsha deri në fyt. Amin, inshallah, o Zot. Amin. Kost! Qa më ke ba, marë burr? Shiko. Pa tash duhet me nej 3 muj. mos me marrë rrogë, me pagujt ata pantulla. E, Drita, shiko, unë un t'i dhash këshillat, mos bëj dhe kështu, ti, ti s'dëgjon moj grua. Unë të thash akos, këshillat sot jepen me lek, ti, ti s'dëgjon moj. O, një ashtu, a? Po. Ta pa ta kallzoj me kytë Kjo, kjo të vret. Me i kytë që Kjo të kishta vret. pa ta Kjo të vret, Drita! Kapinën, mërë, Kjo- Drita!